Arban Osmani publikon foton me aktoren e madhe shqiptare, gjithmonë plot jetë, Fati dhe Edi në takoi sërish. Moderatori Arban Osmani ka postuar një foto me aktoren e madhe Tinka Kurti. Arbana shkruan se e ka takuar aktoren 8 vite më parë dhe që nga ajo ditë dhe deri më sot e ka parë gjithmonë të qeshur dhe plot jetë. Ja dhe postimi Arbanës me të madhen Tinka Kurti, të cilën e kam njohur për herë të parë nga afër kur ka qenë ftuar në programin 101 pse, 8 vite të shkuara, dhe që nga ajo ditë deri më sot, jeta dhe puna na ka takuar disa herë, në ditë të hidhura dhe të ëmbla, dhe Tinka ka qenë gjithmonë njësoj plot jetë, me humorin e saj të jashtëzakonshëm dhe me energjinë e pashtershme të një njeriu që e do jetën po aq sa artin. Fati dhe Edi na takoi sërish. Në shesh xhirim, ku ta shikoi të luante qoftë edhe pak minuta, ishte një privilegj.